Mirëmbrëma shikues të nderuar të Kuvendit dhe të televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls do të flasim për Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Do të flasim për një gamë të gjerë të punës që bëhet në këtë ministri. Për disa projekt ligje, për punën që është ka bërë dhe për një buxhet madh që zakonisht jepet për pensione, për shumë kategori të njerëzve në Kosovë. Për këtë arsye, sonte në emisionin Puls të ftuar janë Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale, zoti Skender Reçica. Mirëmbrëma, Ministër. Zonja Fatmire Mulhaxha Kollçaku, antare Komisionit për Shëndetësi dhe Mirëqenie Sociale në Kuvendin e Kosovës. Mirëmbrëma. Ministër, i ka një vjet, do të thotë kur keni ardhur, ju kam ftuar në emision, kemi pas diskutuar çka jetu bo. Çka ke bërë që një vjet, mas pari pyetja e parë pak më e përgjithshme. Realisht është bërë shumë punë, konsideroj prej vitit kaluar kur kam qenë herën e fundit në këtë studio. Aja që ka mund të them për fillim është që realisht pas analizimit të situatës në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale dhe duke parë që si ministri mbulon shumë fusha të cilat prekun direkt mirëqenien e qytetarëve dhe bazuar në atë që ne kemi trashëguar një situatë edhe me ligje edhe me organizim administrativ siç është, ne vendosëm që gjatë këtij vitit, por ndoshta do të na përcjellë edhe më shumë se brenda këtij viti, të punojmë shumë në reformimin e sistemit ligjor që mbulon fushat dhe përgjegjësitë e Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale. Dhe po këtë vit unë konsideroj që është punuar mjaft në këtë drejtim sa i përket reformave ligjore në Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale dhe mund të them që realisht po të shoqërohet tërësi jemi duke reformuar komplet fushën ligjore të ministrisë, duke filluar prej ligjit për marrëdhënien e punës, ligjin për lehonat, reformën e sistemit pensional të arshfundi, reformën sa përket shërbimeve sociale familjare, koncept dokumentin për reformën e trajtimit të personave me aftësi të kufizuar. Gjitha këto prekun në një mënyrë atë bazën e Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale sa përket ofrimit të shërbimeve që kanë të bëjnë me përmirësimin e mirëqenies qytetarëve. Dhe nëse më lejoni, unë do të hyj në detajet, plas për secilën fushë veç. Ne ju tregojmë se cilën fushë do të më folni herë. Veç të shohim një nga një. Zbatimi i ligjit për personat e abuzuar, ku ka mbetur ky proces? Çfarë jeni duke bërë si ministri? Për personat e abuzuar punon dhunuar seksualisht. Realisht po. Realisht ne si ministri në veçanti, por edhe si qeveri kemi punuar mjaft sa përket trajtimit të personave të cilët kanë qenë të dhunuar gjatë luftës fundit shkrimtare në Kosovë dhe realisht ajo punë që është bërë që ne ta funksionalizojmë komisionin shtetëror është dashur që brenda pak muajve të kryejmë gjithë ato obligimet si ligjore, por edhe obligime tjera ka shi që komisionin shtetëror të bëhet funksional. Kemi nxjerrë një mori dispozitash, aktesh nënligjore, rregullore, kemi alokuar një buxhet për vitin 2018 dhe kemi ardhur në një moment, kemi nxjerrë dhe vendimin për kompenzimin e viktimave pas njohjes së statusit të tyre dhe kemi ardhur në momenti kur me datë 5 shkurt Komisioni Shtetëror dhe lançon datën kur mund të fillohet me aplikimin pranimin e kërkesave të këtyre kategorive të cilat ende nuk është bërë aplikimi për këtë. Realisht komisioni funksional është funksional nga data 5 shkurt, deri me tani janë mbi 800 aplikacione të cilat për viktimat dhunës seksuale, mbi 145 njohje të statusit të viktimave të dhunës seksuale është bërë dhe është ndaj mirë që përveç që është njoft i trajtuar ato kërkesa, domthonë kategoritë përfituese këtyre rasteve kanë filluar edhe tek zona drejtën e përfitimit mëjor që është mbas në vendimin e qeverisë. Dhe unë mendoj që ne nuk na vëzhda shumë gjatë që ta bëjmë funksionale, përkundër që me vite të tëra për këtë kategori nuk është punuar dhe nuk e dim arsyet pse nuk është punuar në të kaluar në shumë. Ne them drejtën prej shtatorit deri në shkurt kanë qenë këto 4-5 muaj të cilët ne kemi bërë gjithë atë punë dhe kemi funksionalizuar, kemi marrë te momenti kur komisioni është bërë funksional për pranimin e aplikacioneve dhe është duke trajtuar kërkesat. Unë duhet besoj që komisioni shtetëror duke kryer një punë të mirë, mbështetet nga 4 organizata jo qeveritare të cilat kanë qenë të licencuara më herët të përzgjedhura, sa të mbështesin këtë proces. Si ministrinë jemi në mbështetje të komisionit me gjitha format dhe mundësitë që kemi. Është nda buxheti 1 milion euro për vitin 2018, ndërsa ka 800.000 euro për vitin 2019 dhe 2020.
dhe mendoj që jemi në rrugë të mirë të adresimit të kësaj çështje, e cila për vite të tëra ka mbetë si barë e shoqërisë, e cila nuk ka pas ndonjë kujdes të veçantë. Faleminderit, do të dalim edhe në tema tjera. Deputete, ju si monitoruese, më thonë hetuesive mërzi, por monitorues të ministrive, në këtë rast Ministrisë Punës, Mirëqenies Sociale, e ndëgjua ministrin për disa nga reformat të cilat po bëhen, pra që kanë filluar gjatë mandatit të ministrit Reçica. Si shihni punën dhe çka bëhet, deputete? Po, drejt me thonë, unë fillimisht deshta me fol pak më gjërësisht, po s'po di atë ndalem fillimisht në pikën e fundit që e adresut, sepse mendoj që ndoshta është çështja më e ndihshme si pasojë e luftës. Do thotë ju e dini, jo vetëm Kosovë, po kudo në botë, sa vështirë është për një viktim, qoftë edhe dhune seksuale në kushte të paqes, e mos flasim për kushtet luftës, edhe pasojat që ai sjell ajo dhunë seksuale e ushtruar gjatë luftës, dhunë ndër ma të egra, ta quajmë që ka qenë strategji e pushtuesit, mendoj që vetëm fakti një grua që të del dhe të del me një kërkesë për njohjen e statusit. Do thotë është një betejë e fituar, një betejë shumë e madhe, do thotë një vendim shumë i guximshëm i një gruaje që ta merr atë vendim. Prandaj është vlen për të diskutuar çfarë është dashur të bëhet, të bëjmë ne si shoqëri fillimisht për këto gra, që në atë kohë kanë qenë disa prej tyre vajza fëmijë, disa kanë qenë ndoshta edhe në moshë shtyr. Prandaj shumë prej tyre janë në moshën kur mund të punojnë, kontribuojnë dhe ndoshta ne o dashur fillimisht edhe të shoqërojmë se cilat në këtë moment ndoshta o dashur të kalojnë në një pension, po ndoshta edhe t'ju ofrojmë një pjesë të madhe mundësi punësimi duke pasur përparësi gjatë punësimit, sepse trauma, unë edhe si mjekë dhe me qenë se kam ndjek një trajnim 1 vjeçar për stresin post-traumatik, mendoj që këta persona ka nevojë shumë të madhe për të kalimin e traumës edhe të kenë angazhim. Do thotë nuk mjafton vetëm të mendojmë na t'ju japim një pension edhe thjesht mos të përkujdesemi më tutje. Ne mendojmë që këto gra meritojnë shumë më tepër nga shoqëria. Pastaj mendoj që ka ankesa pak të komisionin në vonesën e procedimit rasteve, do thotë apo ka pas edhe ankesa për raste që janë refuzuar në disa kam dëgjuar që janë shqyrtim, rishqyrtim. Prandaj unë pothuajse nuk muj me besu që ka që një grua, edhe pse nuk po përjashtoj përfundimisht që nuk mund të ndodhë, që del dhe të deklaroj vetveten duke ditë ku jetojmë, duke ditë që mund të paragjykohet, edhe pse duke përshëndetur rastet që kanë dalë tashmë publikisht. Zonja Vasvije. Zonja Vasvije, po si që di ka pas dhe 1 ose 2 raste tjera para zonjës Vasvije që kanë folën publik dhe që në një farë forme i kanë inkuraju edhe gra tjera, ndoshta nëse nuk e zgjedhin mënyrën që me folë publikisht, spaku ta din që janë të vlerësuara, që ajo çfarë ju ka ndodhur, ka mujtë të ndodhë çdo kujt dhe nuk është fare faji tyre dhe ne duhet gjejmë mënyra si të reintegrojmë këto gra, si t'ju ndihmojmë edhe në forma tjera përveç fillimisht duke ju njohur statusin, po pastaj duke ju mundësu mënyra të ndryshme që ato të ndihen dobishme në këtë shoqëri edhe në familje. Asesi të mos të ndihen të stigmatizuara në çfarë do forme. Shumë shkurt ministër se kam punë. Realisht unë du me besu që komisioni është duke kryer një punë shumë të mirë atje. Dhe është në përgjegjësi të komisionit edhe në aspektin ligjor, po dhe moral që ti trajtojnë rastet. Dhe unë rastet të cilat ne trajtuam edhe në takimin e fundit që ishëm në komisionin parlamentar, është përgjegjësia e komisionit që të zbatoj kriteret e parapara për përcaktimin dhe njohjen e statusit të personave të dënuar gjatë luftës fundit. Unë mendoj që ai komision është duke punuar me nder dhe bazuar në dispozitat ligjore dhe në kriteret e parapara. Duhet të shkoj vetëm faktin që ne nuk e kemi krijuar obligimin tonë nëse një viktime të dhunës mbështesen financiarisht në fond të muajit. Dhe pikërisht për këtë arsye se ministri jemi duke punuar që çka përtej kësaj dhe vazhdimisht angazhimet tona konsistojnë atë që se si mund të integrojmë në shoqëri, se mund të bën këto gra, këto viktima të prekura nga dhuna e fundit në luftë, si mund të bën të dobishme duke dhënë kontributin e tyre në ndërtimin e kësaj shoqërie. Dhe po, jemi duke punuar konkretisht në këtë drejtim dhe besoj që gjatë vitit 2019 do të kemi projekte konkrete ku këto kategori do të jenë të kyçra në aktivitete të ndryshme që kanë vend me angazhimin e tyre në marrëdhënie punë ose ndonjë aktivitet tjetër që mund realisht edhe të ndihen më mirë si kontribut dhënëse të ndërtimit të kësaj shoqërie.
Dëshërën të shtënë të shka se... Pikrisht këto që tha ministri, problematika që e trajton ministri, Ministria për Punë dhe Mirëqenie Sociale, faktikisht është reflektim i shoqërisë në përgjithësi. Do thotë çdo çështje që ja adresojnë. Faja është ju dy, kur them ju partitë politike të cilat 20 vjet ju veç nuk keni dashur me një statusin. Nuk e them ju dy personalisht. Kur faji nuk është i barabartë. Do thotë ato dy spajtojnë. Realisht nuk e di që është bën të kaluarën, po ditë klas shkollore shtator 2017 deri pas shkollës. Unë po e kuptoj që këto 2 vite është bërë, kam filluar të bërë, por 20 vjet është hesht. Shumë saktë. Ne kemi bërë punën për 5 muaj që nuk është bërë për aq vite. Dhe për 5 muaj kemi bërë funksionar, kemi bërë që viktimat e kësaj kategorie të kenë mundësi të aplikojnë. Dhe qysh 2 muajt e parë domthonë është një statusi i mbi 100 aplikantëve dhe vazhdojnë tjerë të trajtohen. Mbi 800 aplikacione deri më tani. Janë 145 muaj. Duke qenë se përfaqësojmë këtë rast si deputete për mos me hyrë në subjekte politike, me gjitha ato subjekte politike që ne përfaqësojmë mund të krenohem sa i përket kësaj çështje. Do të thotë që nga fillimi shumë para tjerëve ka ngritë dhe në vazhdimsi edhe byle ka qenë kontribusi më i madh që ku jemi sot. Normal që tani më merita i takon edhe ministrit aktual i cili është duke punu në këtë drejtim. Mirë po, unë e deshta diçka tjetër them, jo vetëm për këtë kategori për cilën kemi folë. Po fatkeqësisht, jetojmë në një shtet ku nuk ka zhvillim ekonomik, nuk ka punësime evidente që mund të na kënaqin, do të thotë është fatkeqësisht varfëria në rritje dhe sidomos varfëria ekstreme. Dhe tashmë kjo ministri e ka një barë në farë ta blej paqen sociale. Edhe t'i ratoj krejt kategoritë. Para mendoni, ne jetojmë në një shtet ku 70% janë të moshës së re, nën 35 vjeç. 4% janë diku mbi moshën 65 vjeç. Ndërsa ne krejt fokusin dhe debatin e shoqërisë e kemi te pensionet, te skemat sociale. Do të thotë në një shtet ku ti ke aq resurse humane, ku ke një potencial për cilin sot edhe shtetet tjera janë të interesume. Unë kam thënë, nuk po ndodh liberalizimi i vizave, por ka një liberalizim i heshtur i trurit Kosovës. Do të thotë shtetet tjera po kanë nevojë me thith trurin e Kosovës, dhe neve po na ikin mjek, neve po na ikin ekspert, neve po na ikin deputete, po ik popullata. Po është çështja tjetër kur Ministria e Arsimit nuk ndan fonde për arsim profesional adekuat, bazuar në kërkesat e tregut, qeveria nuk e ka një strategji ku sot ne kemi punëdhënës të cilët ankon se nuk ka punëtor të kualifikuar. Në momentin kur ki një papunësi aq theksuar në shtet, ti ki kompani dhe biznese të cilat ankon se duhet me marë punëtor nga regioni dhe nuk ka. Paramendoni çka po ndodh. Përderisa na hapim universitete si këpulla në çdo region pa kritere, pa shiqur nevojat, në ndërkohë ti ki mungesë shkollave adekuate profesionale që kanë me prodhu kuadër të kualifikuar që ka nevojë në treg. Dhe këtu e kemi që disbalans në mes ofertës edhe kërkesës, mes një strategjie gjithëpërfshirëse. Një ministri, nëse e bën një strategji, ajo duhet me qenë konform ministrive tjera, ku njëra me tjetrën pastaj e plotësojnë, nëse jo, si që thash, fokusojmë na vetëm pensionet. Nga vista plotësit lutëm, Mefail, realisht deputete, ne si ministri në pranverën e hershme të këtij viti kemi miratuar 2 dokumente strategjike. Është strategjia sektorale për punë dhe mirëqenie sociale dhe kemi planin e punësimit të rive 2018-2022. Dhe në këto 2 dokumente strategjike, mbi bazën të cilave ne janë si udhërfyes për angazhimin tonë. Dhe po, realisht bazuar në dhënat statistikore, realisht është e vërtetë që shkalla e papunësisë vën është dikon te 30% dhe po të futet në analiza të asaj përqindje, ose po të futem vetëm në analizat të cilat ne posedojmë si Ministri e Punës dhe Mirëqenies Sociale, kemi mbi 96.000 punë kërkues të regjistruar aktualisht. Dhe po të futet në ato analiza, shihet që 33% të madhe. Dhe realisht nuk e di nëse është folur në të kaluarën, po ku është qelsi i zbutjes papunësisë ne. Realisht asnjëherë nuk kam dëgjuar të kaluarën drejtimin apo orientimin e trimit në karrierë mbi bazën e nevojave të tregut. Nuk kam parë më herët ndonjë analizë çfarë nevoje ka tregu i Kosovës. Dhe po të shoqërohet analizat aktuale çfarë ne i kemi, dhe çka ka bërë sistemi i arsimit të kaluarën, çka jemi duke bërë ne tani, është këtë diçka tjetër. Realisht ne kemi plot profile të cilat analizat na flasin që nuk ka treg punës edhe për shumë vite. Dhe ne akoma jemi duke vazhduar me prodhuar se kuadra.
Dhe po, pikërisht kjo është ai plani veprimi që ne kemi marrë, është ndërsektorial, ku janë të kyçe më shumë se një ministri, është Ministria e Arsimit, Ministria e Punës, ministri tjerë. Sa është papunësia aktuale na dhe nuk e dim se shumë prej trive të dekurajuar se për gjetjen e një vendi po nuk fare nuk janë aktiv tregun e punës, do thotë nuk janë aktiv, sidomos gratë, vajzat dhe gratë nuk janë aktive në tregun e sepse janë të dekurajuara, e din që listat e pritjes në ente për punësim janë gjata dhe sa ka qenë besimi në të kaluarën. Ne kemi 96.000 punë kërkues të regjistruar, ndërsa flasim që statistikat sipas luftimeve të 30% në shkallës papunësisë në vend është 30% e popullatës. Nuk është 96.000 qytetarë që ne kemi të regjistruar si punë kërkues. Do të plitet që është realisht shifra shumë e rrallë. Shifrat janë shumë më të lartë. A bën mos merrem veç me një temë tërkohës sepse kanë shumë pika, po, e di papunësia. Vetëm kam edhe shumë pyetje nga shikuesit të cilët ka që marrin pensione jashtë vendit, ka probleme shumë që asnjë qeveri nuk e ka zgjedhur. Për shembull, marrëveshjet me Zvicrën, marrëveshjet për sigurimin sociale me Zvicrën, Belgjikën janë ratifikuar në parlament kur të fillojnë me u zbatu këto. Ka shumë kërkesa, dëshirojnë të dinë, ka pensione, ministër ku jeni? Realisht ne kemi trashëguar edhe këto probleme se përket të drejtës së pensioneve nga jashtë dhe jemi ballafaqur në një situatë ku qytetarët tanë, mërgata jonë e cila për vite të tëra kanë nderë ndjerës në këto vende, jo vetëm në Bashkimin Evropian, po edhe në vendet të rajonit dhe nuk kanë mundë të fitojnë ato të drejtat e tyre me bazën e kontributeve. Dhe po, ne kemi realizuar 2 marrëveshje, kemi nënshkruar 2 marrëveshje, njëra me Konfederatën e Zvicrës dhe njëra me Mbretërinë e Belgjikës dhe janë marrëveshjet e para në historinë e sigurimeve sociale që Kosova bën me ndonjë shtet të jashtëm, këtë rast me 2 shtete të Bashkimit Evropian dhe kemi ratifikuar tani në parlament këto 2 marrëveshje. Ne jemi në pritje dhe në bazë të informacioneve që unë kam nga këto 2 shtete, të dyat e kanë të renditura në agjendat e tyre legislative para mbarimit të vitit që edhe ato të ratifikojnë në parlamentet respektive me qëllim që të hapet mundësia që në vitin 2019 fillojnë qytetarët të gëzojnë të drejtat e tyre mbi bazën e këtyre marrëveshjeve. Sikur që si ministri kemi negociuar edhe marrëveshjet për sigurimin sociale me shtete tjera siç është me Austrinë, Kroacinë, Holandën, po edhe me shtetet e rajonit me qëllim që qytetarët tanë të gëzojnë të drejtat e tyre mbi bazën e djersave që kanë derdhur. E di që është stërgjat kjo puna e drejtës të përfitimit në pension nga jashtë, por ne kemi trashëguar këtë situatë dhe jemi duke angazhuar me kushtim shumë të lartë që gjitha këto të cilat ne kemi hasur, ku i kemi gjetur ato ku i kemi gjetur dhe i kemi shtyr. Dhe për pak kohë ne kemi arritur këto 2 marrëveshje dhe janë procedurat të cilat kërkojnë. Kur mundën qytetarët e Kosovës me i marrë? Unë besoj që nëse këto 2 shtete, Zvicra dhe Belgjika, ratifikojnë brenda këtij vitit, unë besoj që pjesën e parë të vitit të ardhshëm, qytetarët do të arrijnë të gëzojnë të drejtat e tyre përmes këtyre 2 marrëveshjeve. Mirë, faleminderit. Deputetet dëshironi të shtoni diçka për pensionet që qytetarët e Kosovës apo kalojmë tek siguria dhe shëndetja në punë? Se cila e ka rëndësinë e vetë kjo që tha ministri në fund është ratifikuar në Kuvendin dhe megjithatë kjo është mirëprit vërtet për gjithë atyre që jemi angazhuar gjithë me vite. Unë vetë kam qenë disa emisione me këtë temë bashkë me përfaqësuesit që kanë qenë edhe qeverisë më hershme. Do thotë tashmë kjo besoj që çfarë duhet bërë është që sa më shpejt filloj implementimi dhe ato padrejtësit korrigjohen që janë bërë punëtorëve tanë. Ndërsa siguria dhe shëndetit punë fatkeqësisht vazhdimisht është fokus tim ose është edhe të mediave kur ndodhin ndonjë aksident. Kur ndodh ndonjë aksident dhe ajo riaktualizohet si temë, ndërsa ne kemi një legjislacion fuqi i cili vërtet duhet plotësohet dhe ndryshohet edhe unë e di që bazu në ato informata që kena nga Ministria, sepse ne si Komision për Shëndetësi, Punë dhe Mirëqenie Sociale që në fillim të vitit e kemi kërku agjendën legislative të qeverisë, këtë rast konkretisht Ministrisë për Punë dhe Mirëqenie. Aty kemi konstatu që ka pas vonesa, sepse ne kemi prit pak ma shpejt që të proceduhen disa për këtyre ligjeve, megjithatë këto jonë reforma pra pak ma të mëdhaja dhe tani më sa i përket ligjit, ne mendojmë që kuadër vetë ligjit bazik, që është ligji punës, po edhe ligji për siguri dhe shëndet në punë duhet që të plotësohet, megjithatë edhe ky ekzistuesi është parakush që të zbatohet. Ne tani më kemi procedurë dhe ligjin për inspektoratin e punës, që besoj që inspektorati i punës këtu e luan rolin kyç në zbatimin e masave, qoftë parandaluese, qoftë edhe masave ndëshkuese.
varsisht prej situatës të cilën e gjenë gjatë inspektimit. Ne mendojmë që është e pa tolerueshme kjo çfarë ka ndodhur deri tani. Ju e dini se kryesisht, do me thonë, jo vetëm ajo çfarë shohim në aksidentin, lëndimet në punë dhe invaliditetin që ti më njerë e konstaton, po sa smundje profesionale jo në gjatë viteve që ato fare nuk evidentojnë, ndërsa pasojat janë pastaj në shëndet pari parushme. Prandaj roli edhe njerë pecike fillimisht roli inspektoratit këtu është tepër i rëndësishëm që qoftë mendoj edhe Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ose kudo që një biznes licencohet, ti fillimisht duhesh t'ia kërkosh kushtet elementare që ai duhet i ketë kur don me regjistru një biznes shumë fitimprurës. Për shembull, këto kompani të ndërtimit janë biznese shumë fitimprurëse. Dhe paramendoni tashmë pas gjithë këtyre aksidenteve që kryesisht kanë kantiere të ndërtimeve, të kompanive që mirën me ndërtim, që kanë maramensësh fitime dhe ata tash ankohen kur ju kërkohen masat parandaluese. Do të thotë fillimisht ata kanë për detyrë kur i punësojnë punëtorët. Na falem që nuk ka shumë punëtorë të kvalifikuar dhe ka raste që edhe me përgatitje superiore shkon edhe punon në ndërtimtari për shkak të nuk ka tjetër ku të punoj dhe ajo është plotësisht i pa kvalifikuar që të punoj për shembull në lartësi, pa mbrojtur, ajo është detyrë e punëdhënësit që të angazhoj njerëz nëse nuk ka në kompaninë e vet që janë staf profesional që kryjnë trajnime profesionale për këta punëtor për masa, sepse edhe punëtori ka obligime, është e qartë ta mbaj helmetin, ti mbaj gjitha ato pajisjet, uniformen e kështu, të cilën duhet me asiguru punëdhënësi. Do të thotë këtu është edhe pastaj shihet që kanë filluar pak po shihen ndërtuesit në për Prishtinë, qytete e tjera nuk e di, por po ashtu që kanë filluar pak ka presion më shumë nga ministria, nga inspektoratet që me rjeta dhe me gjëra tjera ti mbulojnë, pra ti sigurojnë punëtorët. Sa është numri i personave që kanë vdekur këtë vit dhe vitin e kaluar, ministër, dhe çka jeni duke bë për masat e sigurisë në vendin e punës dhe ku është inspektorati, se keni pas thënë që para një viti kur e keni marrë detyrën, një vit e sa, që do të tentoni ti ta arritni numrin. Është që, realisht, unë konsideroj që ne si ministri kemi punuar mjaft sa përket ngritjes së vedisimit edhe me masa edhe me veprime konkrete, por edhe në aspektin legjislativ, që shkalla e sigurisë dhe shëndetit në punë tjetë në nivel krejt tjetër ku duhet me qenë. Dhe realisht nuk është akoma në nivelin ku duhet me qenë. Çfarë kemi bërë ne si ministri? Realisht kemi nxjerrë në rregullore vitin e kaluar, në fund të vitit e kaluar, e cila buron e ka bazën të ligjit për sigurinë dhe shëndetin në punë, për masat minimale dhe kriteret të cilat duhet plotësohen se përket standardeve minimale të sigurisë dhe shëndetit në punë. Dhe filluam në pranverën e hershme të këtij viti me fushata vjedisuese. Posaçërisht në sektorin e ndërtimtarisë, ku cilësohet si shkolla më e lartë e rrezikshmërisë dhe po shoqërohen rastet e aksidenteve me fatalitet, kryesisht prin sektorin e ndërtimtarisë. Dhe ndërmorëm disa fushata vjedisuese. Isha dhe prezent edhe vetë në vizitë të sektorit ndërtimtarisë në disa vend punë ishte dhe ato direktivat të cilat ne i transpozuam, direktivat e Bashkimit Evropian në aktet nënligjore të cilat tashmë janë në fuqi dhe ne po kërkojmë pa kompromis të zbatohen, u përpiqem të shpjegojmë edhe punëdhënësve por edhe punëmarrësve që është në dobinë e tyre të dyshme, edhe nga ana punëdhënësve dhe punëmarrësve që të zbatohen. Dhe realisht, për gjatë tërkohës ne ishëm të rend me inspektoratin, por nuk dhanë rezultate që për ne donëm. Për të ardhur te momenti kur ne në tetor filluam me një aksion tjetër, me një plan shtesë të inspektimeve në fushën e sektorit të ndërtimtarisë dhe sillëm inspektor nga regione të tjera në Prishtinë dhe shpresum pak më shumë masat sa përket inspektimeve në fushën e ndërtimtarisë për të vazhduar tutjen e nëntor, ku u detyruam që të cilëm kretë inspektorët nga gjitha komunat në Prishtinë dhe brenda një periudhe shumë shkurt u detyruam që si pasojë mos respektimit të kritereve minimale sa i përket sigurisë dhe shëndetit në punë të pezullohet puna mbi 100 vend punishte vetëm në Prishtinë. Brenda një javë, 2 javë për sajshëm me 100 vend punishte. Brenda një periudhe shumë shkurt kohore. Dhe vlen teksohet se nuk ishte qëllimi të gjobitet apo dënohet sektorin ndërtimtar. Vetëm nëntorin e këtij vitit, vetëm brenda 2 javë. Gjatë mujt po. Mujt e kaluar. Gjatë mujt, jemi nëntor. Masa e fundit, domthonë plani në vazhdimsi që ne miratuam për fillim të nëntorit,
Për 2 javë rresht, ne u zbarkum krejt kontingentin e inspektorëve në Prishtinë dhe inspektuam gjithë kantierën e ndërtimit. Ka pas dënime? Nuk ka pas, ka patër dënime vetëm në rastet kur nuk është zbatuar masa e pezullimit, sepse nuk ka qenë qëllimi xhobitin këto kompani. Qëllimi ka qenë që ato kompanit pezullohet puna derisa të plotësojnë kriteret minimale. A i kanë plotësuar? Po, deri me tani ato kompanitë të cilat i kanë plotësuar kriteret minimale dhe kanë bërë kërkesë në inspektorat të punës, janë riinspektuar dhe mbi 30 vend punishe tashmë është shuar drejta që ato të vazhdojnë punën, sepse është konstatuar nga ana e inspektoratit që i kanë plotësuar kriteret minimale dhe mund të vazhdohet me punë. Natyrisht që kena vazhduar në qytete të tjera dhe do të vazhdojmë në sistem të Prishtinë. Vetëm Prishtinë, po. Për të vazhduar tutje me planin tonë që përveç kritereve minimale, ne do të vazhdojmë që në kontinuitet të kërkojmë nga punëdhënësit që të respektojnë gjitha masat dhe kriteret që të kanë bëjnë me sigurinë dhe shëndetin e punë, por natyrisht që vëmendje të veçantë do t'i kushtojmë edhe të drejtave të punëtorëve, edhe rikëthimin e formalitetit. Të kontratat e punës. Po du të regoj diçka ministër publikisht, taksit, radio taksit që janë në për Kosovë, kur futem në taksi, po e marrë shembullin në kompani pak më të vogla. Shumica e ngasësve, shoferëve, thonë se punojnë pa kontrata. Në lokale të ndryshme kamarere, sepse shumica janë kamarere, lokale më shumë të kom Prishtinë, janë pa kontrata. Vend punishtet, pra përmendet edhe në ndërtimtari, nuk them veç ndoshta gjysma janë pa kontrata. Këto që po mi thonë çdo. Nëse më lejohet ta plotësoj se mbeta në gjys me Mefail. Realisht tu ka qenë vetëm një masë që ne kemi ndërmarrë në aspektin e shqetësimit dhe të kontrollimit të sigurisë dhe shëndetit në punë. Por realisht nuk kemi ndalë me kaq ne. Ne edhe në aspektin tjetër jemi duke punuar paralelisht. Përmendjen deputete kemi në parlament lexim 2 tani ligjin e inspektoratit, i cili është një ligj i cili fuqizon rolin e inspektoratit. Ka plot rrisi brenda atij nga ligjit. Çka bën tash ligjëri? Na thonë çka. E fuqizon shumë, e bën më të qartë rolin e inspektoratit. Mandej kemi parapar një problem profesional për inspektorët të cilët do të arritet edhe numri ministër. Total ato. Mandej nuk do ndalem vetëm me kaq. Shoj, ne po provojmë dhe kemi plan që vitin e 2019 ta digitalizojmë punën e inspektoratit. Nuk ka nevojë të thirrëm ne një inspektor ta dimë se ku është. Nga zyra do ta dimë se ku është inspektori, në cilën kompani dhe momentin kur do del nga inspektimi ose kompanisë ne do ta shohim gjendjen se çfarë ka gjetur inspektori në atë kompani kur është inspektuar. Natyrisht që ne kemi trashëguar inspektoratin e gjendjes çfarë kemi trashëguar dhe në momentin kur ne morëm detyrat qeveria tanishme projekcionet buxhetore, projekcionet për këtë vit se ishin në fare në fond. Dhe ne përkundër asaj ne kemi arritur që brenda këtij vitit jemi në procedurë të rregullimit për 3 inspektorë të rinj, nuk kemi arritur më shumë, ndërsa për projekcionet buxhetore dhe planin e rregullimit për vitin e ardhshëm ne tashmë kemi të konfirmuar 15 vende të reja për inspektor ku do të shtohen kontingjent 15 inspektorë të rinj. A do të profesionalizohen në fusha ndryshme apo do të jenë kështu blanko qysh janë? Merret me ndërtesa, shkon në kështu. Ne kemi, janë kriteret e parapara për rregullimin. Zoni mendoj brenda për brenda. Natyrisht se po, se janë kriteret se nuk mund ne të marrim të hapun konkurs të inspektorët të sjellën nga rruga në institucionin e inspektoratit. Janë kriteret për zgjedhjen e tyre. Duhet të jenë inxhinier ndërtimi, duhet të jenë jurist, sepse kanë bëjmë me zbatimin e akteve nënligjore. Natyrisht aty inxhinieri është përgjegjës për ato çështjet që kanë bënë në fushën ndërtimtarisë. Dhe po ashtu pagat, ministër. Sepse mendoj që inspektoriatet në Kosovë pagat duhet të kenë më të mëdha që mos të korruptohen se korrupsioni më i madh është në inspektorat. Realisht sistemi pagave në Kosovë është i rregulluar, është çështje që është dhe ne kemi ligjin e pagave tash në procedurë dhe unë mendoj që jam pajtona me atë që duhet ta keni një pagë ndoshta akoma më dinjitoze. Po mbi gjitha unë konsideroj që një inspektor pavarësisht pagës, ai nënshkron një marrëveshje, një kontratë pune dhe zotohet që duhet të jetë në krye detyrës së saj. Duhet edhe një çështje ta them, sa përket masave shtesë. E përmendni deputetja kemi ligjin aktual të marrëdhënies punës. Po ai ligj ka zbrasir, është vështirë i zbatueshëm në praktikë dhe ne jemi duke përpjekur me zbatuar ligjin për marrëdhënien e punës. Dhe pikërisht duke parë sfidat që burojnë nga ai ligj, ne jemi në procedurë, domethënë tash kemi fazën e fundit të përmbylljes së konsultimeve dhe kemi projekt ligjin në procedurë që do ta përcjellim qeverinë dhe parlamenti do ta ketë në pjesën e. Dhe nuk na treguat se sa persona kanë vdekur këtë. Po, brenda është përkundër kësaj ne kemi pas raste me aksidente me fatalitet brenda këtij viti janë shënuar 20 raste dhe kryesisht janë në sektorin e ndërtimtarisë, 20 raste me fatalitet. Kështu që
në të gjitha vendet të Evropës, për te asaj, do të vetë vaksinuar. Po të ne edhe qoftë në vend, është unë shpreh keqardhjen për gjitha ato raste që kanë ndodhur dhe zotohemi maksimalisht që do ta bëjmë të pamundur që këto raste mos kemi, mos përsëriten. Deputete, unë i kena edhe 3 minuta, pastaj pjesën e dytë do të flasim për reformën pensionale. Nuk është qëllimi na me bë inspektorin një farë polici prej cilit gjithë friksohen. Qëllimi është na me bë inspektorin me qenë i mirë pritur, sepse ai me vendos rend dhe rregull aty ku duhet. Mirë po, sa i përket masave ndëshkuese, nuk mund të jetë masa njëjtë ndëshkuese ku konstatojmë pa rregullsi dhe e japim vretje me një proces verbal, shkojmë konstatojmë ai ka përmirësuar dhe në rregull, nuk ndëgjobit. Është përcaktuar kështu Jo, po ku ka vdek personi për shkak të masave të pazbatuara, aty duhet me qenë ndëshkimet edhe aty duhet me na prezentu. Aty duhet mu marrë edhe organet të rregullt, sepse nuk edhe të revokimi licencët, sepse vdekja e dikuj prej lartësisë, i cili nuk ka qenë i lidhur, i cili nuk i ka jep me kohë, nuk është paralajmëruar për rreziqet, po mbien keq. Çështja tjetër, ligji do të thonë që i mbulon invalidët e punës tashmë, ai 100% pa aftësi vetëm e ja garanton. Nëse ka se nuk i vdesin gjithë, fatmirësisht disa shpëtojnë, po ata mbesin invalidë. Dhe çfarë me bëna me ata që nuk e janë 100% invalid, po kanë invaliditet më të vogël dhe ata kurku nuk mbesin. A janë të mbulum, a i keni para pa? Për herë të parë është bo? Vetëm se nuk e përfundova edhe për kontrata. Madje këtu kam dëshirë me dëgju, se është shumë e nevojshme me ditë çfarë do të ndodhë, sepse përveç që është përcaktimi i invaliditetit, është rehabilitimi, a mendon shteti sa kushton në mungesë sigurimit shëndetësor ende në shtetin tonë, që tragjike, edhe nuk është as në horizont, po ju them, nuk është zbatimi i ligjit për sigurim ka me shku vite dhe nuk do zbatohet se ende as fondi nuk o kriju. Do të thotë në mungesë të zbatimi ligjit për sigurim shëndetësor, zbatimi ti, ky punëtor drejt me thonë, s'po di ai që i vdes, ai do me thonë e len barën e familjen e len një farë forme komplet pa sigurim, ai që mbetet gjatë dhe vetë mbetet situatë keqe. Për kontrata. Kjo është shqetësi publike që sektori privat është komplet i parregullum ke drejtim. Po nuk bën mi krahasu, kemi kompani bizneset vogla ku janë biznese familjare, biznese vogla ku kryesisht punojnë çajo familje. Po ne kemi kompani të mëdha, bizneset mëdha që kanë fitime milionshë, edhe ai kurrës punëtori don me fitu. Kurrës punëtori që se siguron masat preventive, kurrës punëtori që se pagun me një shumë paga minimale, një ende nuk po arrim me arrit qa 250 euro të pagës minimale, po tash e ki 130 edhe 170 varsisht për moshës, edhe qaj milioneri don me jetun kurist ati. Këto është ai dallimi. Edhe kur inspektime duhet me fillu prej kompanive të mëdha, bizneseve të mëdha, dëshkimet me fillu prej tyne. Jo kompanit me 4-5 punëtor pse është i do, pse është, hajde po shkojmë pe inspektojmë na ato. Do thotë inspektorati duhet me fillu, sikurse që duhet me ndëshku mos pagimin e rrymës e tjerave prej kompanive të mëdha që zguxojnë me u troki derën do raste. Po shkojnë në gjobisin, kryesisht ata rastet që janë me shumë fitim të vogël, do të thotë vetëm këtu, a përndryshe inspektori duhet me qenë një figurë e mirëpritur, një person që jo me pas si polic, nuk o qëllimi me krye polic. Jo, dëgja. Jo, unë që duhet jetë, sepse nëse e lën atë kulturën... U keq kuptum këtë rast. Nuk ti inspektori nuk mundet me qenë aj tashti me arë tashti një është zoti. Aj duhet vjen të zbatoj ligjin. Ligjin, të kërkoj strik. Aj mundet me qenë një njeri, nuk ka nevoj as me ngrizërin. Aj mundet me arë, zbatoj ligjin, mirë po filloj, zbatoj ligjin prej të forti. Jo prej ma do. Vetëm një farë du të ndoj. Ne mërë masat tani në muajin nëntor, pak ma të shpërsume, sa përket sigurisë dhe shëndetit në punë. Falenderojnë gjithë sektorin e ndërtimit, gjithë ndërtuesit, gjithë investitorët, realisht e kanë mirëprit në pajlë. Të gjithë e kanë mirëprit. Atë në që ka qenë ankesa vetme, nuk ka skele në Kosovë. Edhe dhe nëpse, që kanë kërku ma herët. Dhe s'ka pas kapacitetet për ndërtim të skeleve që të dërgohen? Nuk ka pas që kanë kërku, dhe nuk ka njësë ndërtimi këtë vetë. Po, ministër, me gjithat edhe, ju pak keni reagu pas rasteve. Nuk ka qenë, pak kërë, unë e mujmë i falenderu edhe mediat, edhe gjithë që e kanë sensibilizu, nuk ka, unë me gjithë respektin, me gjithat edhe ministria pak o shku, unë shumë e mirë presë që tash jeni shumë ma azhur. Mirë, po kjo kryesisht ka 20 raste o dasht me ndodhë, 20 raste vdekjeve, edhe nuk kanë kërku skelat,
jënë kërku tash pas rastit 19. Një gjatë du të them. Që to është aja. Unë nuk e ndërlidhi suksesin e inspektimit me rastet, me incidenteve. Realisht, nuk du me ndërlidhi. Paka shumë, po jënë institucionet, po zgjunë nga gjumi ose po sensibilizohen pasi nuk qëndrona, po ndodhin rastet. Kështu ka qenë, edhe deri tani. Unë e thash, nuk e thash rasisht. E kanë mirë prit investitorët e sektorit ndërtimit. Gjithë e kanë mirë prit. Vetëm në ankesë që e kanë pas që nuk ka skele. Dhe ju them një gjë. Kjo i bjen që këta... Po para një viti që kishton duheni mi pas skelet, sot di kishin pas. Ju kemi thënë prej pranverës kur kam dalë teren, në personalisht kam dalë teren, ju kemi thënë që duhet të zbatoni këto masa, pa kompromis do t'jemi. Edhe pa kompromis një me ato fushatat vedisuse, nuk dhanë zgjidhje. Edhe ne kemi... Po të shqeqohet, kemi bërë 7.000 inspektime në nivel vendet, me këto kapacitetet inspektoratët që kemi pas. Dhe po të shqeqohet numri inspektimeve, është shumë e lartë se vitin e kalum, për periudhën e njëjtë kohore. Por realisht nuk ka dhënë rezultate as inspektimet. Unë e konsideroj vetëm një çështje. Ne po përpiqem të arrisim shkallën e vedisimit. Është e pamundër të çojmë inspektor se cilën vend punisht. Edhe pse me ligjin për sigurinë dhe shëndetin në punë, me rregulloren për kriteret minimale, secili sektor i ndërtimtarisë duhet ta përcaktojë koordinatorin për siguri. Dhe ne prej vitit tashëm, prej janarit, shiqoni, kja trumbetimi ju pa kompromis. Realisht, nga janari tutje, ne do t'jemi shumë pa kompromis. Nuk pa amnistojmë kërkon dhe në janar. Po vetëm po përpiqem... Ministër, që ka ndodhë me një që nuk e plëcen atë kriter? Cili është dënimi? E para e procedura, se përmeni deputetja. Nuk mundet inspektore se të shkon me gjetë një kompani cila nuk i plëcon kriteret, janë kriteret. A jep një afat për 15 ditëve për mi plëcu. Dhe në rast se nuk i plëcon në 15 ditë, bëhet reinspektimi dhe mandi shkohet me gjop. Po në rast se kompanit nuk e respektojnë atë afat për 15 ditëve dhe vazhdojnë në punë, ato gjobitet për menere dhe gjobat janë dhe në 30 mjerë me ligjin aktual. Ose edhe mbyllë afatgjate dhe punishtet. Shkoj me një blok të reklamave, shikus të ndëruar dhe kthehemi prap në studio ku do të flasim për reformën në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale për pensione dhe për shumë kategoritë ndryshme. Pas një bloku të reklamave kthehemi në studio ku jemi duke biseduar për shumë çështje të ndryshme dhe të rëndësishme, pra bëhet fjalë për ligjin e punës, shëndetin, aksidentet, vdekjet gjatë punës, pra marrëveshjet ndërkombëtare për sigurime sociale me shtetet e ndryshme me Kosovën, projekt ligje të reja të punës, projekt ligje për pushimin e leonis prindëror, projekt ligje inspektoratit punës, që do të fuqizojë inspektoriatin. Pyetjen e dytë që kam pas me bo në pjesën e parë është kam harruar. Sa është buxheti i ministrisë suaj? Për vitin 2019. Për vitin 2019 dhe na i tregonin ndarjet apo në ndarjet që do të bëhen. Realisht, buxheti për vitin 2019 Ministrinë e Punës është 465 milion euro dhe po të shqeqohet atje për skemat pensionale dhe sociale që quajmë atje kategoria subvencione dhe transfere është 456 milion euro. Dhe pjesa tjetër... Ju i pas këtë 9 milion me punë. 9 milion si ministri që realisht gjitha këto, edhe në shqeqime për në kanë dhe në konsultime për planifikim buxhetit, realisht të janë obligime shtetërore që ne kemi ndaj këtyre kategorive dhe kjo është konsiderohet buxheti i ministrisë, por realisht është vetëm 9 milion buxheti. Apo na i tregon ku kanë me shku, cilat kategori kanë me marrë. Një nga një dhe ka sa parë kanë me marrë. Ato është nëse më lejon se të shkoj rënd, po ju kena thirr. Po shiqote të skemat pensionale atëherë kështu. Do të jenë 456 milion euro në total. Pensionet bazike sociale 139 milion euro, pensionet e aftësisë kufizuar 17 milion euro, nuk për thamë vetëm me milion për së përshkojmë. Pensionet e parakoshme trepqa 5 milion euro, pensionet e parakoshme të MK 2 milion euro, pensionet kontributëdhënëse 119 milion euro, pensionet e pjesëtarëve të FSK-s 1 milion e 400.000, provizionet bankare që i paguajmë për këto janë 1.200.000, kompenzimi për burgosrit politik do ta kemi edhe vitin e ardhshëm për 5.5 milion euro, kompenzimi për të verbrit 5.5, pensionet familjare 6 milion, pensioni invalidori punës rreth 1 milion euro, pensioni për paraplegjik dhe tetraplegjik do të jetë 12 milion euro, ndihmat sociale 30 milion, shërbimet sociale 4 milion, pagesa për komunali për rastet sociale që kemi rrymë në ujnë energjinë që është për herë të parë kemi filluar këtë vit ta zbatojmë, është 4.5 milion për vitin e ardhshëm.
Atje të shërbimet e punësimit, kemi angazhimet që e bëjmë që është kodët subvencionet transfereve, kemi 7.8 milion euro, është një përfshi këtu edhe pagesat e lonave të punësuara, edhe është 1 milion euro që është... Është veç 2% e rritën për çështjet e punësimit, buxheti, domethënë shumë pak është e dedikuar për çështjet e punësimit. Realisht jemi më mirë se vitin e kaluar, nuk është 2%, është më shumë. Bazu edhe në ekspertat që kanë bënë analizë. Pensionet për invalidet e luftës është rreth 40 milion euro, pensionet e veteranëve 60 milion euro, dhe për skemat viktimat e dhunës është rreth 1 milion euro për vitin e ardhshëm. Që në total bëjnë 456 milion euro. 456 milion. Pagesat e dy fishta, patët protesta edhe e pam që ju dollët me deklaratë se auditori ju ka kritikuar dhe nëse zgaboj ka dhe hetime brenda Ministrisë Punës që nga policia e krimeve ekonomike se nuk u zënit të bëni pra këto pagesa. Shë, unë do të jem pak më e gjatë dhe kërkoj falje. Ne si ministri jemi duke zbatuar ligjin për skemat pensionale të financuar nga shteti si ligj bazik, dhe 7 ligje tjera të cilat rregullojnë fushën e pensioneve dhe beneficioneve, të cilat bien ndeshjëra me tjetrën në shumë raste. Jemi ballafaquar shpeshherë me rastet e pensioneve të dyfishta dhe kanë qenë ato ditët e para kur jemi ballafaquar direkt me qytetar, konkretisht me pensionist kontribut pagues, ku nuk kanë të drejtë në bazë ligjit përfitojnë ndonjë pension tjetër nga ligji që burojnë nga ligji për kategoritë të dalë nga lufta, në këtë rast qoftë pensionin e invalidit luftës, veteranit apo dhe familjes dëshmorit. Dhe realisht unë mendoj që kjo është një padrejtësi që bëhet një pensionistit kontribut pagues, sepse pensioni kontribut pagues nuk guxon të lidhet në asnjë rast me ndonjë formë të ndonjë pensioni tjetër. Po këto janë problemet të cilat ne kemi trashëguar në aspektin ligjor. Pensionet e dyfishta është një dukuri që ne jemi duke u ballafaquar në përditshmëri dhe po është e vërtet që auditori përgjithshëm për pasqyrat e inspektorat kontrolluara të vitit 2015 dhe 2016 në raportet e tyre dy herë radhazi, raportet e auditorit përgjithshëm janë miratuar edhe në Parlamentin e Kosovës nga ana e deputetëve të Kuvendit, dhe për pasqyrat e vitit 2016 ka konstatuar shkelje të rënd, dëmtim të buxhetit në vlerë 701.000 euro për pensionet e dyfishta. Dhe është kërkuar mbas rekomandimeve të auditorit që është kundërshtim me ligjin që nuk ka të drejtë në përfitimet e pensioneve të dyfishta që këto pensionet të ndalen dhe të kthehen në buxhetin e Kosovës. Dhe ne kemi trashëguar këtë situatë dhe kemi ardhur te një moment kur tani më, siç e thatë edhe jo, Policia për krime ekonomike, njësia e tësisë, ka marrë pyetje zyrtarët më të lartë në Ministrisë, pse nuk zbatohet ky rekomandim, i cili është i bazuar në ligj, i cili është miratuar edhe në Parlamentin e Kosovës dhe ka kërkuar nga ata të dimë pse. Dhe bazuar në këtë, unë jam marrë të në kohën për këta muaj me të duke shqyquar bazën ligjore të tyre dhe duke shqyquar çka mund të bëjmë ne si Ministri, sepse hetësia po tregon nder. Kam kërkuar opinion ligjor dhe opinion ligjor thotë që e gjetura auditorit është e vërtet dhe kemi ardhur te një moment kur ne në tetor është dashur të ndalen këto pensione sepse dikush do të jep përgjegjësi sepse po kërkohet përgjegjësia nga ato. Për këtë çështje ne kam njoftuar edhe në qeverinë dhe kam kërkuar që është një rekomandim, një konstatim, shkelje e auditorit dhe kemi ndaluar pensionet e dyfishta, kemi krijuar një komision për të shqyquar mos realisht është ndonjë lëshim nga ana e auditorit për këtë çështje dhe unë po pres që ai komision, i cili është komision i përbërë prej ekspertëve ligjor nga qeveria, nga Kuvendi, nga avokati i popullit, nga institucioni për këshill juridike falas, që të shqyqojmë mos eventualisht ka ndonjë hapësirë që mos ta bëjmë një padrejtësi duke zbatuar një rekomandim, një konstatim të një institucioni i cili tashmë ka dhe vullin e Parlamentit. Dhe jemi ballafaquar me një situatë kur një ditë përfitues këtyre kategorive që unë e kuptoj shumë drejt, duke pretenduar që është bërë pa drejt, kanë kërkuar sqarime nga unë dhe kanë ardhur në tek zyret e mia dhe unë kam dalë me shumë kënaqësi, kam përgjigj kërkesës tyre, kam thënë që nuk kemi na që kemi ndalë, këtë është ligji që e sqaron dhe është një rekomandim i një institucioni që është votuar në Parlament dhe ne jemi angazhuar gjithë kontributit dhe aty në paranesh që nuk janë më njët, që për respekt e përkullje papunësisht dhe këta që kanë kontribuar që janë përfitues, që është derdhë monde gjak që këto institucionet respektojnë, duhet të respektojnë mendimet e tyre. Në të kundërta, nëse konstatohet se
ky vendim, ky rekomandim, ky konstatim i auditorit është i pa bazë, natyrisht ne do jemi këtu ta përmirësojmë atë padrejtësi dhe kam siguruar që nëse vjen deri ndonjë opinion, ndonjë rekomandim tjetër që konstatohet që kanë të drejtë, natyrisht që ne do të jemi këtu që ato pagesat fillojnë. Por nuk do ta lëmë me kaq pensione dy fish, nëse më lejon Mefail. Do dal pak te reforma e sistemit pensional që do ta trajtojmë, që është çështje që me shumë kujdes në kuadër të reformës për sistemin pensional jemi duke trajtuar në koncept dokumentin e kemi trajtuar pensionet. Çka do të ketë ndryshim për anë vetë? Thjesht sana. E para duhet përmbledh reformën në 3 shtylla që jemi duke bërë. E para, ky vend Kosova akoma s'ka arrit ta krijojë një sistem të sigurimeve sociale. Dhe unë mendoj, dhe është konstatim i gjithë ekspertëve, që sigurimi social i një shteti është korniza, baza një vendi ku drejtësia sociale është parsorë. Dhe pa pas një drejtësi sociale parsorë në një vend nuk mund të flasim për një stabilitet social dhe për një mirëqenie të mirë qytetarëve. Unë mendoj që me këtë koncept dokument kemi vu filet e para të ndërtimit të sistemit të sigurimeve sociale, sepse një nga çështjet që do t'i trajtojmë më vonë me projekt ligjin është ndërtimi i fondit apo krijimi i ligjit hartimi i ligjit për krijimin e fondit për sigurime sociale, që më vonë do të jetë burim i financimit të disa skemave pensionale që do të jetë edhe barë e lehtë për qytetarët dhe për vetë shtetin. Dhe ai sistem, ai fond do të krijohet nga kontributet e punëdhënësve dhe punëmarrësve për përqindjen e të cilëve ne do ta përcaktojmë me ligj dhe natyrisht jemi në fazën e studimeve dhe ulëmtimeve, kemi bërë ulëmtime për këtë, kemi shkuar me propozime me 1.5, 2.5, 3.5 dhe do të shohim se cila do të jetë më lehtë e pranueshme. Gjëja tjetër që do ta trajtojmë me koncept dokumentin është krijimi i një ligjit unik për trajtimin e gjitha pensioneve dhe beneficioneve, dhe ku natyrisht në atë proces do trajtohen edhe çështja e punëtorëve të viteve 90-99, të cilët padrejtësisht. Çka do të ndodhë me këta se pikërisht më morë pyetjen, pse nuk po jeni stazhi këtyre, po mendoj. Po të shoqërohet ligji aktual për sistemin për financimin e skemave pensionale të financuara nga shteti. Një nëna që shumë bukur e thotë. I njihet stazhe punëtorëve të arsimit dhe punëtorëve shëndetësor dhe gjithë të tjerëve. Kush janë ata të tjerë kurse kanë precizuar. Dhe ne na morëm me gjithë ata të tjerë si ministri. Dhe me këtë koncept dokument, ne kemi vendosur që të pranohet stazhet e gjithë atyre, të cilët janë larguar dhënshëm nga puna në vitet 90-99. Dhe ne dim që ja ka qenë një sakrificë e gjithë atyre qytetarëve tonë, të cilët nuk e kanë planuar sistemin asaj kohe dhe janë dëbuar dhënshëm. Përkundër që dikush në atë periudhë kohore dhe ka vazhduar të punojë dhe sot ata kanë mundësi që ta gëzojnë një pension tjetër nga ata të cilët janë dëbuar. Dhe do t'i trajtojmë, unë konsideroj që është obligim moral ligjor i yni, të krijojmë bazë ligjore që atyre qytetarëve që kanë tregu dignitet ata në atë kohë, tregojmë në këtë kohë. Dhe do trajtohen edhe pensionet e tyre domethënë me këtë koncept dokument, dhe do t'i pranohet të drejta, do t'u njihet stazhe. Sikur që do t'i trajtojmë me shumë përkushtim edhe pensionet e dyfishta, çka vlen të theksohet që do të përcaktohet edhe me ligj kriteret e sakta, se çysh do të vijë deri te pensionet përfitues e pensionet e dyfishta, ku do të trajtohet me një kërkesë unike, ku kemi paraparë dhe lartësi maksimale tavanën e pensionit, dhe do të trajtohet gjithë rritjet e pensionit kam pyetje tërkohën. Rritjet pensionit është do të ketë, se kemi marrë vendimin se sa do të jetë? Është domosdoshmë është 15-20% për pensionet bazë dhe pensionet kontributive, që do të fillojnë nga 1 janari vitit të ardhshëm. Është planifikuar 20 milionë euro shtesë për vitin e ardhshëm. Sa ishte për veteran, sa milionë euro po shkon për veteranët? 60 milionë euro janë të parashikuara për vitin e ardhshëm. Për vitin e ardhshëm. Deputete e ndëgjuat Ministrinë e Punës, ministrin, i cili tha janë 465 milion, 456 milion shkojnë për skema të ndryshme. Po, jo rastisht të kyqa aty vetëm kur listoj ke ministri kategoritë e caktuar me sa do të ndahet buxheti dhe tash për çështjen e punësimit vetëm 2%, do thotë. Faktikisht edhe njerë po rikthejmë ato që çfarë thash në fillim. Ne me një shtet me rini, do të thotë një shtet i ri, me trin, ne jemi shëndruar në një shtet që tani më veç temë debati kemi pensionet. Unë jam angazhona shumë për një barazi sociale. Do të thotë mendoj që edhe në gjitha këto kategori, kjo luftë e madhe për përfitime individuale, ne po harrojmë për shembull që pikërisht kjo mungesa e këtij fondi social, pikërisht kjo po ndodh që për shembull na shumë pak po brengosemi për njerëz që janë aktualisht përfitues të ndihme sociale, që janë varfërinë e skajshme. Edhe çka ndodh te ato familje kur fëmia i mbush 5 vjet i ndërpritet ndihma sociale.
që është tragjike se nënkuptohet me një pretekst që kur fëmija i mbush 5 vjet, prind kanë mundësi me kërku punë. Ku me kërku punë, ti pa e konstatu që ai njëri nga prindrit punësot, po nëse njëri nga prindrit shteti ja mundëson me gjithë punë, po, dhe ti ndërpritet. A vetëm deri 5 vjet është, apo? Deri fëmija kur është një ligj që është prej 2012-s nuk e ka prej poshtë. Çka ndodh aty? Kur rritet kërkesa e fëmijës, domethënë kërkesat e fëmijës rriten, ti ja ndërprin. Pa e bën një konstatim, unë po e them, është me atë arsyeshmëri se prind tash fëmia e ka moshën kur prindi mundet me dalë edhe me qenë aktiv tregun e punës, kuptimin e kërkimit punës. Por nuk ka konstatim që ka gjetë punë, po fare shteti më nuk brengoset edhe thjesht kjo është ajo. Unë nëse ministër kam disa pyetje për juve nga punëtorët e juaj. Pse nuk ka një databazë unike, pyete ministrin për gjithë përfituesit e skemave të Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale, ku do të shihen saktë se kush janë përfituesit dhe të ketë çaste drejt për drejt me ATK-n. Mos të ketë dallavargji që marrin edhe kanë tyra tjera. 1. A din se qendrat për punë sociale ministër janë duke kryer më shumë punë administrative se sa profesionale. 2. Sa keni bashkëpunim me komuna dhe drejtoritë e Mirëqenies Sociale, a dini se krejt çka ka ndërtuar ministria për 10 vjet janë duke u dëmtuar nga komunat tash. A keni planifikuar buxhet për shtesat të fëmijëve dhe a ka ndonjë parallogarisë sa duhet të jetë buxheti për një vit sepse viti shkoi e premtimet janë me fillim me 1 janar. A mendoni me rrit për krahen për nënat që lindin me shumë fëmijë dhe me i përkrahë edhe nënat që nuk janë në marrëdhënie pune me rastin e lindjes së fëmijëve? Në gjitha institucionet e Republikës së Kosovës, ministër nuk respektohet ndalesa e pirjes së dane duke përfshirë edhe në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. A keni shqiptuar ndonjë gjop deri më tani? Pyetje nga punëtorët e komunave që janë në kuadër të Mirëqenies Sociale, por edhe të ministrisë. E para sa i përket shkoj me rand. Po. Databazë unike për përfituesit e skemave. Sepse ka mashtrues. E kemi të realisht ka keq përdorime. Mirë. Që është problemi. Ç'është do t'ja bëni kësaj? Ne kemi planifikuar një pjesë të buxhetit që si vjet ta ndërtojmë një sistem, një database me një software ku do t'i kemi gjitha skemat në mënyrë elektronike. Dhe arsyeja që nuk kemi mujt me bënë në këtë vit është mungesa e buxhetit, sepse do të ndërtohet edhe një kost të bukur e mirë. Po veç parandalohen shumë gjëra. Shqo, unë mendoj që kontrolla bëhet më mirë, më shpejt, po, dhe natyrisht që do të jetë një dimes, se në kundërtë nuk e kishëm planifikuar. Besoj që në buxhetin e 2019 veç e kemi në projekcionet atje të investimet mallit të shërbimeve dhe kapitale kemi një pjesë, po nuk është edhe aq sa ne kemi kërkuar, po besoj që do t'ja dalim për vitin 2019. A do të ketë shanse drejt për drejt me ATK-n kjo? Pasi që sistemet perëndimore më kanë treguar që e kanë të lidhur. Shqo, ne kemi të lidhur me ATK-n. Shko që ndodh. Një qytetar i yni, ose një familje, e cila është në asistencë sociale, në momentin ku një antar i asaj familje qoftë dhe një ditë vetëm në punon, edhe ka të hyra përmes administratës fatimore, me automatizëm shkputet nga asistenca sociale. Ne kemi një sistem tillë, dhe është shumë mirë i ndërtuar. Çka ka ndodhur 2017 në tazama auditorë që ne kanë gjetur këtë shkelje, është evidencuar që ka pas pagesa, evidentuar pagesat e asistencës sociale të dy fisht, edhe të kjo pjesë. Atë pse ka ndodhur kjo në 2017, sepse kemi pas dy palë zgjedhje dhe ka pas nga këto familje të cilat janë përfitues të asistencës sociale që kanë punuar si komisioner. Edhe qoftë për 2 ditë, 3 ditë, ju është nal asistenca sociale. Se nxjerr sistemi, kemi një sistem tillë, po do të bëjmë pak më të avancuar. Po. Unë mendoj që jemi në rrugë mirë kemi idenë se si do ta bëjmë një software që do të integrojmë gjitha skemat dhe do të jetë një kontroll me rrap sa i përket përfituesve. Por nuk mund të themi që nuk kemi një sistem tillë, sepse në kundërtën nuk kishim mujt për një ditë me nxjerr për asistencë sociale se shënohet një hyrë. Mirë, pyetje tjera. A keni planifikuar buxhet për shtesat fëmijë dhe a ka ndonjë parallogarisë sa duhet të jetë buxheti për një vit sepse shkoi viti e premtimet janë me fillim në janar? Realisht ne, se përket shtesat fëmijëve, unë thash që në kuadër të reformës së sistemit pensional, atje kemi planifikuar që me kuadër të fondit për sigurimet sociale, që do ta financoj komplet shtyllën ne, është paraparë dhe përkujdesja prindërore, këtë rast kompenzimi për lehonat që punojnë dhe për shtesat e fëmijëve. Dhe ne jemi në procedurë të artimit të këtij projekt ligji për vitin e ardhshëm dhe natyrisht që do të krijohet edhe kjo mundësi. A mendoni me rrit për krahen për nënat që lindin, më shumë fëmijë,
Pra me i përka dhe nënat që nuk janë në marrëdhënie pune me rastin e lindjes. Po që quhet projekt ligjit të cilën tashmë së shpejti do ta përcjellim në qeveri dhe do të jetë edhe në parlament, ligji për lehonat, që është ligji i parë për herë parë që trajton lehonat në Kosovë. Kemi trajtuar edhe lehonat që punojnë edhe lehonat që nuk punojnë dhe natyrisht edhe përfitimet e lehonat që lindin një më shumë fëmijë do të jenë ndryshe nga ato edhe në aspektin e përfitimit të gjatësisë së pushimit të lehonisë. Por të lehonat e papuna për herë të parë ne kemi nxjerrë dispozitë qartë ligjore atje kur do të mbështeten lehonat e papunësuara në vend për 6 muajt e parë pas lindjes në një përqindje të pagës minimale që kemi menduar për fillim të jetë dikon rreth 100 euro shumë e kompenzimit mujor për 6 muaj. Unë mendoj që kjo është Reçica dhe për herë të parë do trajtohen këto në lehonat të cilat nuk janë në punë. Dyshën diçka, sepse kam edhe shumë pyetje për koncept dokumente për shërbime sociale. Po planifikojnë, po nuk e di kur kanë me pas mundësi më zbatu. Çështja e shtesave, në buxhet nuk është e parapame. Kështu që mu po më intereson shtesat e fëmijëve kanë shumë shumë lehtë kjo qeveri me një vendim qeveritar, do me thonë kur e ka marrë pushtetin se po jo me rezolutat Kuvendit, për shembull, edhe sot nuk e kanë bëu projekcion buxhetor. Do thotë ta dinë qytetarët që shtesat e fëmijëve nuk janë para pa për vitin tjetër, siç që nuk janë para pa as pagat me këto rritje. Kemi në debat ligjin për paga, ligjin për paga. Kështu që është jo në ligje pak a shumë elektorale. Ma shumë. Mirë po, sa i përket pushimit leonis, do të thotë kjo çështje është rregulluar edhe më herët. Mirë po, vazhdimisht është bërë një farë padrejtësie edhe kur gjithmonë kur ka dashur me bësh shkurtime buxhetore, pikërisht janë s'di pse është filluar nga kjo kategori nga leonat. Ju e dini që në fillim, do me thonë, vazhdimisht kur janë mendu, unë e përgëzoj Ministrinë që na ka bërë një farë prezentimin në Komision për Shëndetësi, Punë dhe Mirëqenie Sociale, megjithatë unë kom pas një vërejtje sepse bazume edhe me shoqërinë civile kur kemi bisedu, nëse e kemi si prioritet nacional, si strategji nacionale, natalitetin, duke u bazu edhe në ato që tash është rënje e sipër edhe ju e dini që një familje sot më shumë se 2 fëmijë unë nuk njoh bile që theti ishtë është me stimulu një familje me që ka ma tepër fëmijë, në çfarë do forme, është që 6 muajt e para të mbështet, të jetë prej shteti, sepse edhe në këtë formë do ta keni më leta mbështetni edhe atë grua që nuk është e punësume, nëse kemi një fond i cili do ta garantoj që mos të bie bara mbi punëdhënësin në 6 muajt e parë. Përndryshe ju, unë siç e pash, ju e keni propozu 3 muajt e parë nga shteti. Jo, 3 muajt e parë nga punëdhënësi. Nga punëdhënësi. Unë mendoj që kjo është gabim dhe mendoj që 6 muajt e parë duhet të financuar nga shteti, bazu edhe në mirëqenien e fëmijës, nëse bazohen në ligjin për gjithëndje. Deputete, ka qenë kështu, po di që ka ndodhur. Në sektorin privat, në veçantë është pagu 6 muajt e parë nga shteti, po kërcëtar 3 muajt e fundit nga punëdhënësi nuk është pagu asnjëherë. Ose para se marrë të moment. Edhe deri tani punëdhënësi 6 muajt e parë, 3 mujore pas prej 6-ve deri në 9 është sikur të qenë mirë rregulluar me legj. Nuk e kishim pas shkallën e papunësisë. Po ajo ka qenë pikërisht se punëdhënësi ka qenë ngarkuar në 6 muajt e parë deri tani. Po shqo. Edhe ata i kanë diskriminu gruan. Plus asaj që ne angazhohemi për pushim prindëror, që do të thotë që një pjesë e pushimit duhet të ndahet, mund të ndahet mes prindërve, sepse mund të zgjedhin varësisht se cili është e ka unë mendoj që me ligjin e marrëdhënies punës dhe ligjin për lehonat për herë të parë nxjerrën dispozita ligjore të cilat e fuqizojnë rolin e gruas në tregun e punës. Dhe jo rastisht kemi ajo është edhe ende për debat. Unë mendoj që do të kemi mundësi në Kuvend ende do të ai kur vije propozimi juaj me siguri na do të kemi mundësi ta debatojmë. Mund devion të plotësohet atje ndryshohet parlament. Apo një pyetje, ky ministër çush është kapon? Që një veç e mund ta. Po, ndëgja, kështu, unë mendoj se ajo, edhe para se me ardhë ministri, me gjithat na kemi pas, shumë qeveri kanë prodhu dokumente, strategji, fillimisht me ndërkombëtar, pastaj kemi pas që kemi truna, që në vend, nuk kemi aq nevoj, edhe pse kemi pas një farë, e kemi, mos ta them, e kemi nënçmu vete në periudat në fillim pas luftës, duke mendu që kemi nevoj na për strategjit importuara. Se ka pas edhe ligje copy-paste, ato kemi thonë vazhdimisht. Mirë po, unë mendoj që ministri është bashkëpunus,
ne sa që kemi ftu në komision ashtari është përgjigj ftesës, bazu në reformat që na ka prezentuar dhe disa prej tyre ne kemi mos them na kanë pëlqy, po besoj jemi dakordu që janë bazu në interesat shtetërore. Mirë po, unë mendoj që ajo çfarë duhet bërë është që të kalojmë prej programeve, strategjive në vepra. Unë kam frikë se bazu në situatën aktuale politike që ministri, edhe pse i ka gjitha këto qëllime të mira që ndoshta nuk do të arrijë këto të zbatoj dhe vjen një qeveri tjetër dhe i hudh. Po thoni që kamera qeveria keni merzu ju LDK-ja? Pavarësisht prej asaj që ne ende... Po në dënë që po ju rëzoj. Vetëm pak, pavarësisht që ne ende vetëm kemi ndëgju, do me thonë prej ministri se nuk e kemi, unë e thash ligjin e punës, ende nuk e kemi ligjin të pensionin kuvend, vetëm ta përfundoj, nuk po japin një vlerësim, do të thotë vërtet, a është kur ti marri materje në dorë, a do tjetë ajo çfarë ne do ta përkrajmë apo do ta ndryshojmë si në Kuvend të Republikës Kosovës. Megjithatë, kemi është një dukuri që krejt periudhën e pas luftës janë ndru qeveri dhe janë fillu reformat nga fillimi dhe kjo prolongu dhe ne tani më ende flasim për shumë... Sepse duhet vazhdohet diçka që e mirë, shka nuk është e mirë, duhet larguar. Zbatimi, për neve është shumë me rëndësi zbatimi i ligjeve praktik. Prandaj edhe bëjmë monitorimin e zbatimit ligjeve. Se përket fuqizimit rolit gruas në tregun e punës, realisht po çështohet reforma pensionale dhe krimi i fundit për sigurimin sociale. Vetëm vitin e parë, pasi të fuqi ligji për marrëdhënien e punës, do të jetë barra punëdhënësit edhe ata 3 muaj, sepse më vonë do të pushimi, kompenzimi për pushimin e ironisë do të jetë nga shtylla ne, që do të financohet nga Fondi për Sigurimin Sociale dhe komplet barra nuk do të bie as shtet. Tu e theksova unë, po kalojnë vitet dhe shumë kush mandej nuk po arrin të gëzoj këto beneficione. Ne jemi dëshmitar, çfarë kemi të rezultatën, ne jemi dëshmitar, po 20 vite jemi na, është fatkeqësia që janë hudh strategjit shumë ta do fillu prej fillimit. Unë e marr veç për shembull shëndetësi, sistemi informativ shëndetësor ku janë investuar miliona, i dështuar. Do thotë është kjo tragjike nëse investohet shumë, qoftë grante, qoftë nga buxheti, edhe në fund kjo hudhet si një projekt komplet dhe fillohet nga fillimi, Unë mendoj që ne si qeveri, këtë rast ne si ministri, nuk jemi vetëm duke nxjerrë dokumente, realisht jemi duke bërë edhe punë praktik. Thash, nuk ka qenë lehtë që mbrana javës ta zëmë të pezullohet puna në 100 ndërmarrje të sektorit ndërtarisë, ose të fillohet zbatohen ligjet e cilat realisht ka ndonjëherë. Ministër, e kam përgjigje shumë shkurt. Çka kemi bën për personat me aftësi të kufizuar dhe çka kemi bën për shërbimet sociale dhe familjare? Thjesht sa dhe na tregot direkt. Për personat me aftësi të kufizuar ne kemi koncept dokumentin. Po. Çka parash? Koncept dokumenti për trajtimin apo koncept dokumenti për trajtimin gjithëpërfshirës të personave me aftësi të kufizuar është një koncept nga i cili do të bëjë një ligj ku do të avancohen të drejtat e personave me aftësi të kufizuar. Do të jetë për herë të parë kategorizimin dhe shkallëzimin e tyre sipas shkallës së aftësisë së kufizuar. Do të angazhojmë, do të jetë në projekt ligj, synojmë përmes koncept dokumentit nga i cili do të derë dhe ligji për personat, ligji gjithëpërfshirës për personat me aftësi të kufizuar, të drejtat e tyre, përveç kompenzimeve, të hapet mundësia që çka mund të bëjmë ne si shoqëri për te asaj që këto kategori të jenë kontributëdhënëse në ndërtimin e shtetit duke krijuar mundësi punësimi. Dhe realisht edhe me ligjin aktual, edhe me angazhimet aktuale, jemi duke përpjekur që këtyre kategorive, përveç kompenzimeve mujore që kemi në bazë të ligjeve dhe kritereve, që qojmë dhe të kërë mundësi që ata të kryqen në tregun e punës. Se për këtë qendra për punë sociale, këtu do të ndonëm pak ma gjatë nëse më lirë. Nëse ka mundësi kemi edhe 6 minuta. Duhena vetëm unë ministrin për kategorit me aftësi të kufizuar, do me thonë me nevojat veçanta. Ne kemi shumë vërejtje që nuk po zbatohet ligji ku një kompani që ka të 50 punësum e ka obligim me punësus pa ku një. Ne kemi pas kuvend vizita të familjar me fëmijë me dëmtime në të pamur apo që janë të verbër dhe ata janë me përgatitje superiore, po ata nuk gjejnë punë, janë dekurajum. Me të vërtet, këtu është tepër me rëndësi me u zbatu ligji. Ne kemi nxjerrë 2 udhëzime administrative, një udhëzim administrativ praktikisht dhe një rregullore. Udhëzim administrativ që obligohet secili punëdhënës që nëse nuk arrin çdo 50 punëtor, ta ketë person me aftësi të kufizuar të paguajë një vlerë të pagës minimale në buxhetin e Kosovës që do të ikohet për personat me aftësi kufizuar. Në 1. Në 2, kemi nxjerrë një rregullore për lehtësira tatimore dhe doganore për gjithë ata që punësojnë persona me aftësi të kufizuar ose të cilët janë vetë punëdhënës, ndërmarrës.
Dhe në 3, unë kam kërkuar mbledhjet e qeverisë që Ministria e Administratës Publike të shojë mundësinë që qoftë me një udhëzim administrativ, qoftë me një rregullore që do të miratohet qeverit, na krijojë mundësi, sepse realisht shërbyesit civil, ne nuk po arrim në institucionet shtetërore të aplikojmë këtë normë ligjore çdo 50-ën. Dini pse? Sepse ne konkurset e shpallëm mbi bazën e ligjit për shërbimin civil dhe kriteret dhe përvoja punës kërkohet mbas katalogut. Dhe realisht ne dimë çfarë kemi gjendje me personat e aftësit kufizuar. Kam kërkuar nga Ministria e Administratës Publike që të çojë mundësinë qoftë me një rregullor na krijojë një mundësi që të krijohet një mundësi e rregullimit veçantë për personat me aftësit kufizuar, ku dhe kriteret do të jenë pak më ndryshe se kriteret të cilat janë para. Po bindesh ligji me ligjin, domethënë kjo është fatkeqësia e legjislacionit tonë që Qendrat për punë sociale. Në një mënyrë kemi prekur mbi 10.000 punë kërkues brenda vitit, pa 2 muaj, pa nëntorën dhe pa dhjetorën, vetëm janar-tetor, mbi 10.000. Unë ju falenderoj shumë, deputete, falenderoj shumë, ministër, falenderoj që gjetet kohë të bisedojmë për shumë tema jashtëzakonisht të rëndësishme. Ju e pas keni një buxhet për 200 miliardë, mos them ministria më shumë të që ka buxhet dhe normal kemi varfëri edhe në shtetin tonë dhe kemi shumë kategori të ndryshme dhe që biseduam dhe na shpjeguat shumë mirë se ku janë problemet, ku janë të arritura. Shikues të nderuar, ka çështje sa i përket debatit për problemet në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, të arritura dhe shenja dhe vetë se ku jemi më mirë. Ju falenderoj për momentin dhe qëndroni me këtë vend.